mburur me ndryshimin e 11 dhjetorit të 2021-shit. Tjetër gjë, Rama e ka nxjerrë nga konflikti interesit kryetarin e qarkut. O e ka kryetar bashkie që nuk garon vet, po punon, dhe nuk është në konflikt me ekipin e vet fushatës apo me elektoratin. Dhe kur është politik, nuk do të jetë në listën e mbyllur, do të jetë në listën e hapur. Ndërsa Berisha e ka mbyllur dhe më keq konfliktin e interesit të drejtuesit të qarkut me partinë, me ekipin e fushatës. Rama do ketë dy shtabe elektorale, atë në listë të hapur dhe atë në listë të mbyllur, me të rinj që duan të provojnë veten që janë talente, nuk e u dha kot shansi, dhe me të vjetër që do jenë në listën e hapur dhe kanë duhet të punojnë fort për të marrë vendin parlament. Ndërsa KPD-ja do jenë vetëm ata që do kenë listën mbyllur, të tjerët të mërzitur apo të pamërzitur do rinë aty rrotull duke parë si spektator më shumë se sa si fushat, dhe të marrim ç'të marrim. Dhe një gjë tjetër. Faktisht drejtojnë kryetar bashkish, ata që sot projektojnë garën e tyre mas 2 vjetësh. Këta që janë të rinj do futen në listat e tyre. Projektojnë ardhmërinë. Për fat keq, ai Matan, megjithëse ka 12 vjet në pushtet, me korrupsion, me grabitje totale të çdo elementi të shtetformimit në kuptimin modern dhe demokratik, dinamizon partinë vet dhe flet për të ardhmen. Fatkeqësisht ne flasim për të shkuarën. 8 nga 12 kanë qenë. 7 edhe në të njëjtën zonë. Dhe kjo është të kthesh mbrapsht. Dhe kjo do bëj humbjen e thellë. Humbje të thellë, të cilën unë dua t'ja u them sot demokratëve. Demokratët do humbin thellë. Por ata që ju gënjejnë e veshin me entuziazëm. Nuk do ta lërë Amerika mandatin e 4, ka dhe nga këto poça. Do ndodhi kjo, do ndodhi ajo, çfarë do që të ndodhi, ne kemi shkatruar projektin politik të institucionit opozitar që quaj Partia Demokratike. Logoja do ngelet edhe mbas vdekjes Berishës. Por nuk do jetë më ajo Partia Demokratike. Dhe kjo Partia Demokratike ka bërë gjëmën gjithë opozitës duke shkatruar shanset edhe të partive tjera të mundshme opozitare. Dhe kjo prej i nevojës personale të Berishës, një dhe nevojës personale të disave që duan të shohin veten në parlament, të marrin rrogën e parlamentit, të ngryhen e të gdhien të lumtur që janë bërë në fund deputet. Janë gati të hynë nga oxhaku në parlament. Janë gati të bëjnë çdo gjë për të hyrë në parlament. Ky është fundi i politikës, të një epoke të caktuar. Kjo mua më kujton vitet 88, 89, 90. Do vi ndryshimi dhe do vi shumë shpejt, do jetë një ndryshim i madh. Do vi nga copëzat e Partisë Demokratike apo nga jashtë? Jo. Do vi në qoftë se opozitarët, pavarësisht se ku janë, do bashkohen në një lëvizje të re politike, në një lëvizje të dinamizuar, të besueshme, kur njeriu të thotë të vërtetën dhe të ngjisë vërtetën, se mund ta thotë dikush po që është shtër përdorur, nuk ngjitë vërtetën. Keni shpresë te vota e diasporës, zoti Kadilli? Vota e diasporës e para do të jetë vogël, sepse me procedurat e komplikuara ne e dimë që shqiptarët nuk janë populli më sistematik kur vjen puna ke dokumentacioni, ne zdim pronat që kemi jo të regjistrohemi për të votuar, do jetë pjesëmarrje shumë e ulët. Po dhe po që, Rama e ka bërë turin e vetë në diasporë, i ka marrë masat, të jemi të sigur nuk do të toleronte duke i pasur numrat, po mos ishte i sigur që i del në avantaj. Por kjo është, kjo është kapitull pa në një vlerë. Ideja që shqiptarët tu e shesin votën për bukën e gojës e tjera, është ide e gabuar. Opozitës nuk e kam pranuar kur, sa herë kam qenë edhe në kryesi dhe në forumet kryesore, asnjëherë idenë që na shiten edhe na votat, na vodhen votat. Në qoftë se dikush na shet, e kam thënë qindra herë dhe përsëris pa u lodhur, do të thotë që ne nuk vlejmë, ne nuk japim shpresë. Nuk shet njëri shpresën. Kur nuk ka shpresë, po i merdhën e i lek votës. Kjo është histori për qeshur. Si mund të shkojmë ne t'i themi shqiptarve, votoni flamur nokën, dhe këtë t'ja thot Gazmend Bardhi që e quante të lidur me krimin. Votoni Sali Berishën dhe të t'ja thot Gazmend Bardhi që i thoshte Babi Xhenit, përgjegjës për Gërdecin e tjera tjera si këto. Si mundet na votojnë shqiptarët për të? Si mundet që shqiptarët votojnë të rinj, si Kliçi apo Bardhi, që janë klone të një 80 vjeçari, me gjithë se janë vetë 30 vjeçarë. Nuk zgjedhin të bëjnë politik të re, po zgjedhin të bëjnë politik të vjetër për hatër të karierës, se duan të jetojnë politik. Nga Gjirokastra kanë si shprehje, të mërosh sa të duash kush ta ka se vdan. E kuptova. Zoti Kadilli, edhe diçka të fundit. Mendon se do të ketë realisht reformë zgjedhore? Kemi një pretendim nga ana e zotit Çeu në gjykatën kushtetuese.
Unë nuk e di nëse ka kohë mjaftueshëm, por e vetmja zgjidhje do të ishte që të ndryshoj komplet sistemi zgjedhor. Sepse ky sistem është kapur nga ata që kanë më shumë pushtet. E vetmi shansë që kanë sfidusit ndaj pushtetit, është sa më shumë liri, sa më shumë mundësi garë. Dhe e vetmi shansë që kanë sundusit mbi sfidusit, është të mbyllin mundësit e garës. Kjo ka ndodhur me kodin zgjedhor. Kjo duhet të prishet. Dhe e keqja e këtyre që flasin sot, është se askush nuk protestoi atë ditë tek parlamenti kur bëheshin negociatat. Askush, përveç 2-3 fjalimeve, jo duhet protestonin me kopë. Njërës që shkojnë dhe protestojnë, mos më merë Sali Berishën, dhe nuk protestojnë, mos më ndrysho, mos më mbyllë mundësit zgjedhore, këto janë drama të raporteve me të vërtetën që kanë këta njërës. Këta nuk besojnë ke vërtet atyre. Ndaj duhet ndryshuar në themel. Është guri themelit të vënkeq. Ne kemi një sistem politik që kontrollohet nga dy partitë. Jo sot. Ka filluar që herët. Vota nuk është e drejta e garusit. Vota është e drejta e votusit. Ne ja heqim votusit dhe rëndësi garusit. Jo, vota është e votusit. Unë votoj, qytetari thjesht. Jo, ai që garon. Ai që garon do të tentoj të tërheqë litarin në interesin e vetë. Dhe do të bëj në mënyrë të pa drejt, deviacionin e vullnetit votës. Ndaj duhet shëmbur ky sistemi kryetarokracisë. Ndaj, kur kam dalë kandidat për kryetar partije, kam thënë të ndërtojmë një parti opozitare të ndryshme nga jo e Berishës dhe e Bashës, edhe pse ishim bashkë në atko, dhe së që dalë asë në ngrata Berisha. Dhe shumë nga këta që sot plasin, mërziten vetëm kur ju ndodhë një gjërë në karierën e tyre. Vetëm kur e humbin dhe avanë, thonë, duhet tjetë një mënyrë tjetër. Jo, do një vendim. Më kujtohet që kur dole kandidat, shumë nga ta që unë sot i shoh kra Berishës, të mbysnin për Bashën. Nuk pranonin asnjë kufizim në statut. Kishte fituar, ishte ripër prapër për tretë kryetar. Dhe i kisha përballë. Dhe i kisha gjithnjë më tepër me ndjenjën e habis. Morë zotri, kemi humbur për herë të tretë, çfarë bëni? Dhe vazhdonin të thonin në NZ, e po tani kështu është. Kam mbaruar politika në këtë moment. Ndaj duhet ribër. Duhet rivën guri parë. Unë për të përpiqem, ky është vullneti im, këtë duhet bëj. Shpresojmë që të ndodhë, sot e ka dili. Faleminderit shumë për komunikimin. Faleminderit dhe juve për të mundësi, sepse këshu vjetë guri parë, duke folur popullit. Knejsi, faleminderit.